thoni çfarë ju intrigoi për të ardhur në Tiranë dhe për të kandiduar, sigurisht duke mos divorcuar profesionin tuaj, mos divorcuar Italinë, por një impenjim plus është. Absolutisht, faleminderit Artur për ftesën, për korrektësi dhe me publikun që të ndjek. Unë i përkas një tjetër familje, përkas familje Salim Mehmeti, kepi e kam nga Bashorti. Por nuk jam këtu për treguar historikun e familjes time. Jo, në pasi... Tiranë duhet tregu dhe kjo. Jo, unë mendoj se publiku dhe ai impenjimi im është shkak i lidhjes së profesionit tim. Pra, unë mendoj se gjithçka edhe ky moment që kam mbritur për të qenë kandidat e Këshillit Bashkiak është një rrjedh e aktivitetit tim profesional të kryer gjatë këtyre viteve të gjata. Pse jam këtu? Jam këtu pasi misioni im si gazetare është të komunikoj me publikun dhe të komunikoj në mënyrë të pastër, në mënyrë transparente, në mënyrë të vërtetë. Dhe mendova se kontributin tim më profesional dhe më të vërtet me qytetarët e Tiranës, me qytetin tim, me banorët e Tiranës nga të gjitha krainat, do ta bëja duke dhënë kontributin që kam dhënë në media dhe duke qenë e pranishme për të sjellë në Tiranë ndryshimin, për të sjellë në Tiranë në duart e qytetarëve dhe për të bërë atë që Tiranës i ka munguar gjatë këtyre viteve. I ka munguar identiteti, i ka munguar historia, i ka munguar transparenca, i ka munguar komunikimi me banorët, i ka munguar lidhja e hallëve të banorëve me atë që është qeveria vendore. Pra, jam këtu, kam bërë këtë sakrificë për t'ju dhënë zë qytetarëve dhe banorëve të Tiranës për të sjellë pra Tiranën në duart e tyre. Mendoj se një nga hallët më të mëdha që ka Tirana është pikërisht mungesa e transparencës, vjedhja, grabitja, korrupsioni, gjithçka që kemi parë gjatë këtij vjeçari, dhe kush më mirë se unë mendoja se mund ta bëja përveç skandaleve që kemi sjellë dhe kemi publikuar bashkarisht në media gjatë këtyre viteve, të vija fytyrën time, eksperiencën time dhe gjithçka që kam mundur të bëj dhe të realizoj në bashkëpunim me ty, me shumë gazetarë të medias terrenit, për të sjellë një të vërtetë apo për të sjellë një realitet ndryshe. Tirana ka nevojë të jetë ndryshe, bujrum, kush më mirë se ne mund të bëj gra të cilët janë dhe motori i shoqërisë shqiptare. Do të pyes dhe si do të bëni transparencën, për do kalojmë ke Kaceli. Kaceli pse u intriguat dhe tash më lat Milanën dhe do të ndani një pjesë të kohës në rast se do të zgjidheni me Tiranë, mes Tiranës dhe Milanës. Në ratë parë përshëndetje dhe faleminderit për ftesën, zotë Artur, përshëndetje gjithë teleshikuesve tanë. Unë kam shumë vite që jetoj në Milano, kam kryer në Itali të gjitha ciklet studimore, që nga filloria tek universiteti, dhe gjatë kohës pandemis ju riktheva edhe studimeve për histori, të cilat provimet i sapo i kam mbaruar dhe po shfrytëzova edhe pandeminë, nuk e di. Shfrytëzova pandeminë për të mos humbur kohë, le të themi, për t'i dhënë fryt asaj kohe të cilën e kemi kaluar nëpër shtëpi duke studuar. Eksperiencë krejt e veçantë ishte sigurisht. Dhe ju riktheva me studime për historinë, pasi mendoj se historia është ajo që na jep përgjigjet për të tashmen dhe për të ardhmen. Nuk e kam lënë Milanon pas, ashtu siç nuk kam lënë kur Tiranën pas. Nuk jam shkëputur. Nuk i ke lënë pas. Nuk jam shkëputur kur nga Tirana shoqërore dhe politike gjatë gjithë këtyre viteve. Un kam ikur shumë e vogël nga Shqipëria, kam ikur vetëm 10 vjeçë dhe asnjëherë nuk jam shkëputur sepse familja ime njihet për kontributet e saj në gjatë viteve të diktaturës. Familja ime vjen nga një familje përsekutuar e cila e ka tek martiri i saj Jonus Kaceli atë themelin, le të themi, të gjithë historisë tonë familjare. E bombës në ambasadën po, të cilën ju, po, të cilën ju e njihni fare mirë. Unë jam mbesa e zotit Jonus Kaceli.